Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka reaguar për herë të parë në lidhje me artikullin e New York Times ku pretendohet se janë zbuluar lidhje të presidentit serb Vučić me botën e krimit në Serbi. Në një intervistë për mediat serb ai ka theksuar se dikush e ka shkruar artikullin dhe që sipas tij është një njeri i afërt i lidhur me Belivukun. Vučić tha se teksti i New York Timesit ishte porositur dhe se atë e ka shkruar njeriu ynë që ishte në bashkëpunim me klanin e Veljko Belivukut. Në artikullin e New York Times përshkruan në detaje krimet të kryera nga banda e Belivukut, kreu i grupit të tifozve të ekipit të futbolit Partizani Beogradit, a edhe 29 pjestarë të grupit u arestuan në 2021-in. Në një seancë gjyqësore me dyert të mbyllura, Veljko Belivuk tha se banda e tij ishte organizuar për nevoja dhe me urdhër të Aleksandar Vučić. Sipas transkripteve të gjykatës, thuhet në artikullin e New York Times, ai përshkroi disa nga punët që banda pretendonte se i kishte bërë për qeverinë si friksimi rivalëve politik dhe se ishte takuar personalisht dhe me presidentin Vučić. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë ndër të tjera në intervistën dhënë për mediat serbe se pret probleme të mëdha deri në fund të muajit. Sa i përket çështjes së Kosovës, Vučić në Happy TV tha se me 2 maj në Bruksel ishte tentuar që sërisht me mashtrime të merrej diçka Serbisë. Pres probleme të mëdha në fund të muajit. Ata u përpoqën me mashtrime që sërisht të marrin diçka nga Serbia dhe që Serbia të mos merrte asgjë. Kjo do të ndodhë sërisht, tha Vučić.